Ju dëgjova që ju pashë po shikonit me vëmendje bledjen e po dëgjonit teksa komunikonte. Kushtetuta në 73 i kushtetutës ka psuar 73-2-shi. 73-2-shi, 73-3-shi, 73-2-shi ka psuar ndryshimin 2012, 73-3-shi ka psuar 2016. 73-2-shi ka përcaktuar qartë arrestin. Na nxjerrë pak me ekran gjë. Arrest. Në 73 i kushtetutës është votuar madje nga Partia Demokratike në atë kohë që ka qenë pushtet. Ndryshimit të kushtetutës. Deputeti nuk mund të arrestohet ose të hiqet liria në çfarëdo lloj forme, apo ndaj tij të ushtrohet kontrolla banesa dhe personal pa autorizim në kuvendit. Qëndrimi i gjykatës posaçme në këtë rast është që ndaj zotit Berisha nuk po hiqet liria, por kemi një kufizim të lirisë për sa i përket marrjes pasaportës dhe për të mos lejuar. Nuk është hiqje lirie, mos dalësh dot jashtë vendit? Kufizim e interpreton gjykata dhe prokurori që ka bërë kërkesën. Për mos dalë jashtë edhe dhe për të paraqitur tek oficerët e policisë gjyqësore. Komunikimi i masës bëhet në rastet kur kemi heqje lirie brenda 3 ditë, në rastet kur kemi detyrim paraqitjes në rastin e zotit Berisha brenda 5 ditëve. Avokatët e zotit Berisha kanë kërkuar që ka një vakum të rast, pasi kushtetuta shprehet vetëm për heqjen e lirisë dhe jo për kufizimin e lirisë dhe kërkojnë që të shprehet gjykata kushtetuese më parë. Ndërkohë kodi procedurës e kanë sankcionuar që mëna 5 ditëve duhet i bëhet komunikimi i masës zotit Berisha. Dhe avokatët caktuar kryesisht nga gjykata, qëllimi i gjykatës është që të respektojë afatin procedural të komunikimit të masës. Pa. Dhe mund të shprehet më vonë në gjykata kushtetuese për sa i përket vakumit që ka kufizimi dhe heqja e lirisë. Pra, unë arrit të kuptoj që të gjithë procedurës... po kapemi tek te një detaj vetëm për ta hapur bisedën. Ju thoni që është tjetër gjë kufizim, tjetër gjë heqje dhe unë kam përshtypjen se kjo është ajo kleçka që po kapen të gjithë në këtë mes. Po atë pretendojnë dhe avokatët e zotit Berisha, 73 i kodit procedurës është pasuruar i kushtetutës dhe të kodit procedurës me ndryshimet e 2014-2017. Është kopi 5-i, që 73 është 288. Pra, avokat, ju po më thoni që ata janë në të drejtën e tyre, mos i marrin leje kuvendit për këtë gjë? Por mund të arrestohet deputeti në rastet kur është në flagrancë, në kryesipër apo sapo ka kryer një krim. Në ndryshimin që ka pasur, nuk është ky rasti, si shembull fare. Por kemi heqjen e imunitetit në 2012 ndaj deputetit me kushtetutë dhe është reflektuar dhe kodin procedurës penale. Deputeti mund të përgjohet, mund të vëzhgohet, mund të hetohet me metoda proaktive ndaj tij. Ky është kufizimi i jetës së tij personale, cënohet jeta e tij personale dhe liria e tij. Në momentin që prokuroria ndaj tij të regjistron kallëzim apo fillon një hetim, mund të vepë përgjus në zyrë, mund të vepë përgjus në makinë, mund të vi grupi vëzhgimit të të vëzhgojnë me këtë persona të akohesh, qëfar bise donë, edhe kjo është kufizimi lirisë. Okej, po nuk jemi në të tilë rast momentalisht që flasim, pra unë duhet flasim për rastin konkret, për Berishën, a duhej të kishte një leje nga kuvëndi për t'i dhën ati këto masa, ndalimi, apo do luhet me fjallën kufizim dhe heqje? Heqje, lirije, ka të përcaktuar me 73-i, 288-a nuk ka kufizim. Prokuroria posaçme, si dhe gjykata, ja përmbajtur pik për pik parashikimet që ka kushtetuta. Pra ju thoni avokat... spaku është korrekt me lëvizjen që ka bërë? Po, spaku me atë që ka parashikuar kushtetuta dhe neni 288 i kodit procedurës penale është okay. Ndërkohë pretendimi është që mund kemi vakum ligjor nga ana e mbrojtëve, se kemi edhe kufizim të lirisë në këtë rast. Dhe deputeti si hiqet liria me autorizim nga parlamenti, pretendojnë avokatët e zotit Berisha, ashtu duhet edhe t'i kufizohet liria. Dhe për të ka kërku interpretimin gjykatës kushtetuese. Dhe kanë kërkuar që të pa u shprehë gjykata kushtetuese, mos bëhet ekzekutimi i masë. Kanë të drejtë në këtë? Po është pretendimi i tyre, këta kanë drejtë apo se kanë drejtë vendos gjykata kushtetuese. Pastaj masa është detyrueshme që t'i bëhet komunikimi brenda 5 ditëve. Unë nga sqarimi juaj kuptoj që ju thoni, heqje lirie është ajo që i kanë dhënë zotit Jamar Bërmaltezi. Ndërsa Berisha thoni ju ka kufizim. Qoftë arresti i shtëpisë. Po. Ju thoni Berisha ka kufizim sepse qëndron në një ambient caktuar, mbyllur dhe nuk mora vetëm për krahasim zotin Maltezi. Berisha thoni ju e ka kufizim, nuk e ka heqje lirie. Ose ka heqje lirie, se s'është i mbyllur diku. Po fjalia çfarë do lloj heqje tjetër lirie. Çfarë do lloj heqje tjetër lirie kur shoqërohesh? Jo, po ka vënë pastaj që për interpretim të çfarë do lloj. Kur shoqërohet me policin komisariat, mbahet 12 orë për verifikim. Ma vendos të falem tek Ledi. Është kjo. Atëre, Ledi, më ndihmo pak dhe ti të lutem se si është perceptuar, po themi gjithandej në fakt neni, kemi mësuar të pak përmend, saq shumë sa kemi përmendur këto kohë avokatë dhe nenet edhe ne që si jemi ekspert fushës. Dyshi, 73-2-shi, deputeti nuk mund të arrestohet ose të hiqet liria, këtu avokat kujdes, në çfarëdo lloj forme,
Apo ndaj ti të ushtrohet kontroll personal ose i banesës pa autorizimin e kuvendit. Nuk jemi në këtë rast. Këtu jemi tek rasti i zotit Arben Ametaj, nëse e kujtojmë që ju kontrolluan banesat e tjerë me radhë. Por ndalemi këtu, deputeti nuk mund të arrestohet, nuk është ky rasti Berishës, ose ti hiqet leria në çfarëdo lloj forme. Tani këtu ngecim se këtu është mund ta interpretojmë pra. Tani a është heqje lirie mos dalësh jashtë vendit? Kufizim. Pretendon organi akuzës dhe gjykata ka e ka marrë si kufizim. Sepse është i lirë të dalit, të shkojnë punë, vazhdo jetën e tij si zakonisht, takoj këtë dojë, të shkojnë zyrë, thejet në banesë. Po, po nuk shkon dot në Milano. Nuk shkon dot në Berlin. E ka të kufizuar.